Fiesta e Pashkës ortodokse u kremtua në gjithë vendin, përfshirë kryeqendrën e veriut Shkodrën. Por ndonë se kjo fest bëri bashk shumë besimtar, mesha që po mbahej në katedralen e qytetit është ndërprerë për shkak të muzikës së lartë nga lokalet përreth kishës ortodokse në Shkodër. Një gjë e tillë u vë në duke edhe nga famullitari i kësaj kishe, Hat Nikola Petani, i cili së bashku me besimtarët vendosi të anullojë mishën e shenjtë. Ne do vazhdojmë të lutemi edhe Zoti u zoftë njerëzit më mirë në jetën e përditshme. Sot është dita e qëllës Zotit tonë Jesu Krisht edhe jemi gjithë së bashku. Po ne do vazhdojmë edhe të lutemi në qovë se këmbanat tona nuk do dëgjohen si që është drejta dhe do dëgjohen, unë besoj që lërë që të vazhdojmë e tepër. Por në gjallën e Zotit, ne edhe me muzikë edhe pa muzikë do të bëjmë gjithë se bashkë. Bekimin e Zotit që. Në kishë ishte e pa mundur të dëgjojë fjala famullitarit dhe mesajë i festës, edhe pse lutjet nuk munguan nga besimtarët. Ndërkaq, besimtarët ortodoks festojnë sot Pashkët me lutje për pashe dhe mirësi. Ortodoksët ndoqën meshën e ngjalljes së Krishtit në kishat dhe katedralet në gjithë vendit. Ngjallja e Krishtit këtë vit kulmoi në mesnatën mes 4 dhe 5 majit.